Nuk janë konë hollë qyre për para, i kanë lonë zërë, unë e di për para, kush e konë një hoxhë që e ka pas, aj, qaj hoxha, e ka pas i darë e mirë, se që jepja hoxhë, se ma mirë se aj s'ka pas. Po pak kohë ka shkuaj, thëni hajde, Bonë në shkollë, mësos kush është. Mësosa kush është konë në martu ma kallaj, se se jepja se ka shkollë. Hajde, hajde, orë dhe sopi, shka me bo, kush o hinë punë, kush o konë punë dërzhove se martu ma kallaj. Valla ish në punë dërzhove se jepja se aj bëhet i darë të qytë. E du me thonë, orë që tashti, që tash një kohë që peshohuni, që tashti, a është jashtë, jepja se jashtë, a po kupto, e qështu ka shku, Du me thonë ka shku procedura pej se moj menun, që to ka si, që tashti është ja... Ha? Kush ka hek ma shumë ti mu martu? Ka hek qaj që s'ka konë punë, që s'ka konë s'ka mësu, që s'ka si, qaj ka hek ma shumë. S'ja ka thonë kërkush. Ja ka thonë vëlloj kërkush. Ajtë pas ta si, a, që ta, du me thonë që ta janë martu ma kallaj. Lindën edhe rritën që të janë. Qysh u kon jeta jote kur je kon i vogël? Vallari, drejt me të kallzu, Kena hjek ma shumë atë. Kena hjek. S'kena pas, unë po të kallzoj e moj men. Televizor s'kena pas, radio s'kena pas. Telefon më vonë dorë, s'kena pas hiç. E kushtet kështu, qysh i keni pas? Kushtet, buk kena bo, ma të mirë, na kuna si nërveti, du me thonë ka si, ka pas ma si, a mo shkome ka pas ma shumë. Me çka jeni marrë, me bujqësi jam? Ma loj me bujqësi, te i vonë, një kur i vonë jam konë, unë kom, kom punu në Makedoni. Po, a, çka punove atje? Atje kom punu një 32 vjetë. E, qështu i raboj dore, qysh kena mu. Sa antar jeni konë familje, që ashtu kur je konë i vogël, qysh e men, qysh e Nuk kena pas fort shumë antar, që na konë fort kallabak. Jena konë një 5-6 vetë, ketë. Me babë, nënën, vllazni? Me babë, vllazni, veç një kom pas. Motra s'kom pas hiq. A, do me thonë, dy prind, ti vlo dhe kush tjetër? Dhe, se qështu, tani bo, janë bo këta nipat masanej, se ju, s'kena pas. Unë e vlo s'ka, vlo ma i madh jam konë, ma i vogli baba i këtina, ai ka dhe këgja mbëti, edhe tani unë jam metë si domaçin vetë, pej. Ti për veti ma i lidh je konë me babën a me nanën? Mi u loj kena nejtë ha me babën a me nanën. Po me kanë kena që ke bo llaf ma shlirë? Ma shumë me babën, me babën ma shumë. Se ku jam konë punë të një kur jam marrë, nona ka pas punë të veta, e ka punu ma sasi, me babën kena pas vakt ma shumë me. Motra dhe s'ke pas, a? Jalla motra kom pas, për në kanë dekë vatra, krejt. Nuk kom. Vesh tani mesa kur janë bërë këti. A ke pas që pas me pas naj motër kështu? Po i vëlloj me u konë mirë me pas pas, po tash ka me bo ma ishtë. Të renia që shka. Ti si vëlla ma i madh që je kon, a tu ka ngu fjala për i vëllaut të Po, vëlla, ka gjamë më të jam mitë, du me thonë si, me thonë, do ma qenë, po si, e kum, ka pasion, këtë vëllaj mi ka pasion një, dy të jem edhe gjashtë që i ka tetë, dy i kum pas mija 10. Jam, nuk i kum lonë me hjek, qysh kom mujtë.